Dhe në janësharin, nëse mund dhe një mejat një, me një prezentim për vetën, vitin e lindjes, në të regu di për prejardhjën e ju, familjen. Fanë derit shumë. Uh, unë jam uh, komblin me 16 gusht, 26-ës. Në me tonë me njerë masë lukëtës ditë botërore. Kom lindë këtu në Prishtinë rrasishtë se nona eme ka qenë musafire të prindë. A për ndryshë në atë kokë në kemi jetu në Skenderaj. Se baba me detyr ka qenë atje, ka punu në pushtet, edhe kemi pas një shtëpimu, së pon kujtojtë fare, se shumë shpejt kemi shku prej Skenderajt, por me më regjistru, nuk më kanë regjistru të unë Prishtinë, kur kom dinë, po më kanë regjistru atë jenë Skenderaj. Edhe gjithmonë kom pas nevoj për certifikatën e lindjes me marë atë jenë komunë, edhe me që une jom e asoj zone, Skenderaj, drenicës, po faktikisht për inë nuk kanë pas lidhje me drenicën, pos që kanë qenë Më, që ka pas baba obligim të kryrën dhe thyrën të cilën ja kanë ndonë. Për ndryshre, babën e kom nga regioni i Ana Morarvës, është nga një ofër kamenicës të ashtë i dardonës, është të gjecë, e, me të gjithë familjes që në krasnishtë, aji edhe migja kanë rrujt bjemen fejzullohu që kanë trashigu prej një gjyshit më hershëm, edhe shumica se familjes jonë krasniqt. A na fejzullohu. E une, du me thonë, bjemenin vajzli se kom fejzullohu. Edhe m, baba dhe nona jonë martu me e dyzet e jonë njoftu në si partizan, se të dytë kanë qenë në luft antifashiste me një brigat, aty u njoftu edhe janë marthu. Nona me kompsi është ka qenë malazeze, baba shqiptar, edhe pak është edhe interesant pëse une e kom emnin kaqusha, se pyqin edhe une masën dhe i thash në unë stregom që shujer ideja kaqusha, e tha kështu, na <coughs> Masi kemi qenë në luft, atërre orma e parë cila ka qenë e zbulume ka, është orma raketore, kaqusha. Edhe kemi mendu, atërre s'kanë mujtë me ditë qka kom e lindë moshkullë femën, si kur tashti që zbulodhë shumë herët, atërre s'është ditë edhe nona tha mirë qëfse lindë kaqusha na femën na përpajtomi ka qusha. A në qëfëse lindë moshku, e baba tha, e valë, në qëfëse lindë moshku, a there për qesë mi emi partizan. Edhe nona jeme, ku ku ta këm zotin, mos me lindë moshku, se së pëmë pëlqenë, në emi partizan. Vetëm të dini që emni në partizan mas luftës kanë posë disa individ, se dhja keni një për një personë në Ka qenë i njohur se din cilës Lamin Prizen, ka qenë partizan në bjemë një komharu. Do me thonë, kanë dhonë emnat në bazë historisë edhe në gjarjes, që për shamu dhune nuk jonë prej atyndve që e kisha bostë. Se thmi të mi nuk e kanë emnat, asë me shokun kërë kom bisedu për emna, diqka me lidhë historin. me historinë. Historia është, sot në është të ndryshe, që ashtu që Në ashtë është, është ma mirë me, me shenu diçka tjetër në familje se sa so momentin historik. E une e kom emrin shkak momentit cili ka qenë shumë aktual dhe atere kur është zvullu që ajo raketa ka qusha. Po, ishtë qka është shumë interesant, une e kom shumë në shoqëri se e kom Facebooku në temë, vajzat ka qusha, që prindë të cilët më kanë përkro mua në atë kohë, Kur kanë linë vajzët, i kanë dhonë emnin kaqusha. Qashtu që une në shoqni i kom, një herë komojt edhe një takim me vajzët me emnin kaqusha, edhe mu kanë lejmë ru 17. Edhe kemi hongër një drejtë të mirë. Do s'kanë besu prind që kom thirë une, edhe kanë kërku prejëtyme kur të komi, në bon fotografin të shohë, a është për një me. <laughs> qashtu që i kom dhe vajza cilat janë qashtu 30 vjeqare, thashti që janë bojë dhe nonat me emnin tem. Ede, edhe që përmenda për, për babën edhe për nonën, baba thash është prej një fshatit të, të kamenica, po shumë herët që në shpërngullë prej ati fshatit me 32 tën po më që ka qenë, para luftës, jo kërko qenë aji thmi, jo vetëm familja e ti, po në fshatë shumë krasniqtë, jo në morë vesh me lëshu fshatin, se ka qenë jetë e vështirë, ata kanë posë pasurin malë, po jo edhe tokën, se është vendi kodror, edhe jo në morë vesh me me dalj për atyt edhe me shku me një për ven më të mirë. Ka qenë aktuale shpërmgullja në Turqi edhe ata kanë shku prej tuzjetësit në shkup, prej shkupit, do edhe kanë metë në shkup familjes, do që kanë vendosë, kanë vazhdu edhe kanë shku në Turqi. Në Turqi, baba, qu shkëm ka thonë, ka ne dy muj, i kanë caktu një vendi ku në me shku, si ju ka përqy vendi fare, edhe kanë thonë që nuk dojnë me shku atje, edhe Turqit, pushteti, Turk, atere i kanë ngarku në Ani, edhe i kanë qunë në Shqipri. Shqipri ka qenë pushteti i Zogut, edhe babëm, atere më tha që në adhan një vend, një shtepi edhe një vend për me punu tokën, ka qenë mes firit edhe Semanit, Semanit është një fshatë ma në detin e në Shqipri, edhe o fshati, edhe aty ka qenë vendi shumë i fshtirë, knetë. Që ashtu që baba tha, që baba vetë ka vazhdu me punu e se ka, ka po zanati me kovacit, mi bo ato aletet e punës, Ka fillu, po nuk i ka shku puna asa tje. Edhe kë baba, tha, edhe i vogël, une kom desht me liviz pak me gjithë na i punë, edhe shpesh prej firit ka shku në durs. Edhe ka punu atje punë trona, rona, portës, me bajtë senet, ka qenë të rektje e zhvillume edhe me, me italian, edhe ma vonë kom zbulu se për një, në unë e qaq edhe s'kom besu që e din, po bashkë ka dit me foli italisht, të punu në portë. Shkollën fillore ka registru në fjerë, atëre. E në fjerë ka qenë ljargë me hecë në komë, 7 km prej fshati dhe rinë shkollë, 7 km më u këthy, ka qenë në moshë pak maj vjetër se që është në regullë në shkollë fillore mu registru, po ka kry shkollën fillore atje. Kur ka, ka filu e livizija nacionale qërimtare, ajo është bashkan gjitë kësëllë divizi, edhe e, ka hinat në ta arallët e partizanve, atërre kanë qenë në ta arallët për mdokët përzime, Shqipërisë, Kosovës, Macedonijës, që ashtu që nuk, nuk e di detajet e angazhimi ti, vetëm di që ka qenë pjesë mars, di që më është taku me Fadil Hoxhen, di që me to ka formua rollën në Ramlan, në Afërgillanit, edhe aty baba ka vazhdu me qatë pjesën që e kanë formu, a Fadil Hoxha ka shku tjetër ka. E di që ka qenë shumë Aktiv, ka njerë ka punu edhe si përkthys, kur u dufke me punu, se ka qenë këtu edhe italian, ka në pas ushtar italian, ka punu edhe si përkthys, ka qenë edhe në Burgën, Prishtinë, e kanë Burgos si ilegal, e kanë Burgos, detajet tjera nuk e di, vetëm di edhe si Burgosur, u dufke me, me qenë edhe si përkthys. Ato e ka shpetu pak të trajtimin dhe, dhe i ti. Pas luftës, ka pas angazhimet dojllojshme nga pushtetit që thash në Skenderaj ka punu po një kohë. Mu s'po m'kujto atëfare që jetë atëja dy vjetë aso, në ona më tregojke që kanë pas një shtëpi, kanë pas një bunor në koridor në shpi, shumë është frigu kur dhilsha une se është bunari atë. Një herë tha Lipsha, si e kur kun, ku ku këqy bunar. Ku ty të kom gjithë bashqë, në bashkë që, Tu marë dhe tu, tu hunger. U tu që edhe mos podel në rrugë, po në atë kohë rruga nuk ka qenë... Nuk ka qenë rruga e ngarku me në s'ka pas njete, po ku do friga ka egzistu. Që ashtu që ajo i kujtohet ajo koha, nuk kanë pas që shme thonë do kujtimet këqia prej jetës që kanë pos në Skenderaj, se ka qenë pak koha e vështirë në atë kohë në Drenicë, përshka këtë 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 arallëve, jo vetëm partizone për edhe ato tjera që i thirëshin, jo balist, jo, që ashtu që baba ka posë shumë, shtu angazhim delikat, po nona në, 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 në thojke kur vishin njerëz prej malit, pëtëshin kush është në punë, a është halili atë tjetër kush. Që është halili, po shkujmë, dërzomi edhe nuk ka problema, që është tjetër kush, jo. Që ashtu që ka posë një në besim dhe i ti, edhe ma vonë kur kom shku unë do aktivitetet në Skenderaj, do njës dhe vjetër, më thoi shën tje që i ka halitit, a ashtë sa mirë, shumë mirë, dhe me thonë, një përkrahje kom pas kështu në atë kuptim të besimit, që mu ku do në politikë vynë, politikë gjithë mund ka vynë. E, në prej atjejtë, një kohë shumë shkurt babën e kanë qënë Ferizaj, mu s'pon kujtojtë fare, e në Gjilan po. A prej... Gjiljan, e, para Gjilanit shkodhën kënë fillu në Pej, se kanë qënë prej Gjilanit, jo prej Gjilanit, prej Ferizajit po këtë direkt ka shku në Pej, atje kom regjistru klasën e parë, a i ka qenë komandat, komandant policie, baba, Masa ndëj prej atjejt e kanë qunë Gjilan edhe në Kamenic. Edhe në Gjilan edhe në Kamenic ka qenë të komunave, ose Kamenicës ose Gjilanit edhe konë vazhdu shkollimin. Shumë është interesant që shpej, shpesh kanë dru vendet që po i tregoj. Pjasën e pare e konë në Pej, pjasën e dytë edhe tretë e konë kryë në Kamenic, pjasën e katër edhe pesë në Gjilan, klasën e 6 të këm kry këtu në Prishtin, klasën e 7 të dhe 8 në Gjilan. E në Prishtin, masë ndëj këm registru shkollën e mesme teknike, 4 vjetë, edhe prej këtu 8, masë ndëj studime kom shku në Beograd. A që shkullim këtë që të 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 nëmë të të rriu, a që në pasë në Po këtë që, a dini, a dini që ka, po si thmi, gjithmonë kemi këtë q vetëm çka mu po më kujtojtë, se une, jom une, edhe dy vlazem kemi qenë, dhe me thonë tatëmit kanë pas tre tretëmi mu të paren edhe dy gjitgjem, na gjithmonë kemi shqyqu qëfar shoqenije kemi. Gjithmonë kur kemi pas me dalë prej Gjilanit me shku, ku na kemi qajtë, se kemi pas atje një, një ambient shumë të bukur, kemi pas vend ku kemi mujt me, me zhvillu aktivitete, me lujte, me më morë me sport. E, ajo ka qenë parku i nalë të ku në gjilan, ku të bëshmi thmitem, jo vetë më halës, po edhe shkollës edhe lujshmi, që kam kujtojt në atë kohë, e di që jovi ju intereson edhe mnyra edukimit, se te familjet përzime, pak është ma ndryshe se se të tjerë, se në nëshpikim i pas edhe nga ona babës fejes muslimane, a nga ona nonës fejes ortodokse. Qashtu që e, shumë ka pas një ndikim pozitiv në tërsi veprimi i nonës theme. Mu pëm po kujtojt që e pytëshin nonën ta që ju nga unë e babës, a bon këto me hongër. Dhe me thonë, a është ushqimi pa mish derit ose, a bon të. E, e, pse thash po pyt një gjithmonë nonën e jo babën, po tha Danica nuk na mashtron. Ja, the ajo është e sigurët. Po nona ka respektu fejen e të kundërëtën. Gjysha jeme, cilja ka jetu herë të na, herë të migja, gjysha jeme interesant është Ajo ka qenë fetare e ka pas në dh një dhomë vendin e saj, ku ka pas atë pas me mu falë, edhe është falë pes e rëndit. Edhe ka pas rëndin e vetë mi lakë komë të durë shamin me lidhë, si kur sëtë pesho, ka qenë një gru shumë e vogël, e shumë e, e dashën, shumë. Edhe kur ka qenë kohë e Ramazanit, nona e me kur se ka prish rendin e sëj, për iftar, për sëjfyr. Kur? Edhe ato përmenkje kjo gjyshja, përmenkje, ajo me danicën nuk ka. Edhe është interesant, ajo ka përmen asoj që ka qethë sa atin e dorës. Edhe i ka përmen babës me ble, danicës me a ble sa atin, jo sot dionisë a met, pa ble, Edhe para vdekjes e kalona manet, tha danicës me blej Halili Sahatin. Edhe baba me mener, njerë, nësër ditë me njerë, ka bo ato. E që ashtu që nona ka pas ndikim shumë në, në rendin e shtëpis, me e, regula, për shumë na akim i ditë, ajo është e pjaki këtë qenë, ajo është ka punu. Na kemi ditë kur është drejka gati, në ora 2 drejka është. Edhe për ta që vinë prej shkollës, edhe ta që do, do të shkojnë. Do me thonë drejken, na kemi pasë në shpejt gjithë mund tregullë. Masandej ka pas edhe mënyrën e pastrimi shtëpisë. Na kemi ditë shtunden, është pastrimi general. Edhe na, kush aty zatetet, atëre ndihmon. Atë të pihat shkuma, Naisen me bajta, gjithë më nështu një djetë, rendi ka që në asisoj. Edhe çka është interesant, ato kusë kom haru, edhe kur një shofë mi të hongër bukë jashtë, në bjamen nona, neve së kalon kur me hongër diçka në dorë jashtë. Ja, ta, kur jenë ju në hajdi këtu, ulluni, hani edhe dilni. Në thamë, po li në e tjerë, tjerës për po më interesojnë, une nuk du, me mendu, a është dikusht und, a ka, a s'ka, a ju me ongër para aty në vetë, së vjenë konsiderim, bukën shpi, edhe masën dhe dil një kurs në kalon, bukën me ongër jashtë. A kemi qenë për shkollës unë, si shdo thmi, a me pak bukë, me marë dhe me shku me lujtë, jo, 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 në masë parin shpi, masën dhe shkonë. Ajo është diçka që është për neve ka qenë ajo që gjithmonë me pas kujdes a kanë tjerë. Se na kemi pas një jetë të mirë si mi. Se baba ka punu, rogat ka egzistu, gjdo muj me të parin, nona ka qenë ajo që ka që shtojnë të ashti po menagjën. Menagjën me, me këtë pare, i pëtë nonës, nona me të parin, pare ndorë, se me të parin gjithmonë ka qenë rogat. Me dytin, shkojshmi në duqan e marshmi për një mujë që ka në vynë, jo vaj, jo sheqer, jo krej, edhe atërë në abdekje ka një qokolatë. Nuk ka mujë, mu po, me pasë kështu si kur sot, në shdo moment njësa herë në ditë, jo, ka një qokolatë në mujë. Ajo është një, e dyta, kur kemi qenë pak ma të rritu në, në Gjilandë, sidomos, atërë në shkollë filore kemë të tretë, Neve nëna në japë këtë pare, ndorë, mërni, e këto e kini për këtë mui. Me shku në kinema, me shku në sport me këqyrë, ku ju vynë, edhe tjera pare nuk ka. Me ka ndo për neve, e, ato më ka taku mua, se e para, ma e mali, edhe unë e këqysha, cilë film me këqyrë, ku me shku, futbol kemi shku, gjithmonë në gjilanë kemi ka pas ekipën e, e mirë, kemi shqyqu futbole, kemi këqyrëve, kemi balë. Po edhe në atë kohë edhe shumë avon, femënët kur s'kanë pagu. Femënët kanë pas lejen pa biljeta me hi me këqyrë loja. Ajo ka qënë një cdia, një vendima, një tradita. Cka nuk i di, vetëm di si femën, nuk e kur s'konë pagu. Po pagu isha për, për vlasën. Këto kemi pas si mënyra si thmi edhe, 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 në pushim, jo vetëm kështu në shpe, di që kemi shku një dy herë në budhgari me kjera të ere kemi pas kjerin, edhe na jetë pëshin për endë kur më që ka që në pare për ushqim, për këto ditë sa so jemi aty, për shumë për dhe ditë, këto pare jënë për ushqim. Hani kur doni edhe që ka doni edhe na i ndojshmi parët me zveti, edhe nona s'ka mendu për neve, për buk, por në fund fundit ajo ka qenë mire edhe për ta edhe për neve, Se na patën përët, mime pasë përët është se një malë, a <laughs> soj ma letë, a soj se nuk ka mendu për ushqim, që ashtu që shumë që ka, kanë diku ajo, Masi ku në filvu me folë për ta, se ka qenë grupë bujare, po për ju përmen edhe diçka tjetër që neve në ka orientua, ajo në krasim edhe me familje tjera cilat ka qenë përzime. Se najmi shuqë nuk shtu u takojshmi me familjen e Sinan Hasanit, familjen e Ali Shukriut, e... kur kanë pas do takime, do, do vizita, shkojshmi edhe familje, Po më kujtojtë edhe një, një rast cili ka qenë shumë i rëndësishëm <coughs> për neve, si të me ditë kush jemi. i. Se nona ma, zeze baba, shqiptar, gjuha, ma shumë kemi ditë sërbokratë se, se shqipë, gjyshja kur vike në shpi, mirë me ta, po kur së është gjyshja, atërë me nonën, baba kur në shpi, a i gjithmonë punë, që ashtu që shumë pak kontakt me babën, edhe me gjerët e mitën, po më kujtohet, ka qenë koha e regjistrimit populatës, na kemi banu këtu në Prishtin, në bi hotel Zvic uh, Diamond, aty kemi pas banesën, e ka, or, ka nërë një tre vetë me bërë regjistrimin me populatës, me sigurin nëna ka ditë, kur vinë, ata hinën mërëna, i mushën ato, shenimet i bonën për babën, për nonën, edhe për thmi nga kemë aty, emnët, bjemnët, krejtë, edhe ke rubrika, kompsia, gjuha, të gjitha ato shenimet, në zanë studenta. Edhe ke kompsia, në anisëm më këqyrë me zveti. Edhe nona më thiri mua, shkova në tjetër rëmë, të shkëqyrë që ka pëthëm, të që ta po tëmë edhe mo, mos më pytë kërë. Që ka është baba ju jeni? Edhe aty diskutim nuk ka. Edhe jo më këthy, tha Shqiptar, edhe u registru Shqiptar, ta dy lazën që shta mune edhe ata, edhe ata u registru krejt. Kër e rubrika Gjuha, na Shqip pak dhismi, me nonën të folë, sërbukratisht uj, edhe në shkollë që ashtu ime registru se në pejtë atërru u regjistrova së birë. Edhe une thash gjuhë amëtare së bë edhe nona po këqyrë, edhe nuk reagoj kur gjohë, kur e krytën krytë, kur dujnë, që është vendosët gjuhën, gju po thash a më rejta, pës më i me rejtë, nuk e dijmë Shqipë sa, sa gjuhën të edhe amtare du me thonë nënës, e mm. gjuha jote o shqa jo. E i er pak mirë, e posh, adin se kemi qenë dyqysh, s'kemi desh më ofendu as njenin, mm. edhe ajo ka diku mirë, po kon vrejt ma sëndej me thmi tyndve që ja, i përmena. Djemë të Ali Shukrio të Sinan Hasani, të Ata dini që shënë regjistru Jugoslavë se ka egzistu edhe musliman, po ka egzistu edhe një rubrik Jugoslav, ajo kombë nuk është, po që? Edhe qysh shqiptar, qysh shqiptar, shpesh në kam qysh qysh shqiptar, po letë, kemi thonë, qysh është, qka është baba edhe najemi, qysh më ka thonë nona. Qashtu që nona, ani që ka qenë, në gruja e tjetë edhe nga feja edhe nga kombi krejtësish në se baba, ajo ka ndiku pozitivisht në neve, të tretë, edhe në lozën edhe, edhe të une. Që që edhe ma vonë shumë kur kënë këto problemet me Kosovën, kur kësh une në funksione, më hekën për funksionit, kanë ndollë që me organizu zgjedhjet na, zgjedhjet që shtojmë rrugovës në atë kohë edhe Sërbis. Unë e di që një herthez jam ka orë këtu në shkrit e nona të motra vetë, dhe dhe në tha, që ka po bëjmë nga me këto zhjede bre, tha, ti ati zhjede shka dush, a sa për mu, ku i kom thmit, ku e kom burin, aty jam. Edhe nona jeme ka votu bashk me babën. Do me thonë në zgjede tona. Kur ka qenë edhe referendum, Atere kanë banu me një shtepin në fshatë, se prej kësoj banese, këtu e kanë qitë babën me nojtë të dyta. E kanë lërgu prej këtu i policia. Babën? Po, jo, ajo është banese jeme që, a kjo është banese babës të më. Edhe prej këtu i të kanë qitë, tu ka orë një sërbe, me në zi që thashtë i një vjetë që kom regullu statusin e banesës. Se ka qenë në, në procedur. E kanë qitë se ka pos një qëndrim shumë parimor, baba. Ka qenë kretari lirës luftetarve, atëre kur kënë do thyrje, jeni treja si ju kujtojtë, vetëm kanë ndodhë ma sësoj kur ka hi Miloševi që këto, ati e në Sërbimi thyrë gjamat e këtyrën e furargjive, njëzve që kanë jetu edhe kanë punuj jashtë në Sërbi, si do mos në Vojvodin ka qenë shumë prej, Prizrenit, zrenit, furagji, kanë mojt atje, a nga të tova kanë qenë, ta ambeltore kanë pas, gjama ti ka edhe baba u që si kretar ljudetar dhe ka kritiku, ka qenë shumë një hona e male, kur ka folja i. E qashtu që je ja, rasti me qitë prej, prej prej banesës, ka qenë një sërbe, E mu pom, thoth, e po më thotë apo bomi kush i ke mirë, po thasht me ti kush i ke mirë që më ka qitë babën thasht prej prej banesës edhe. Mas lutës kanë shku, vetë. Vetë kanë shku. A i ditë, tashti, për shkollë po, fillore? Po. Ku, ku, ku më ndërënë, që është për ma shumë e gjenit? Ma shumë, më spër... ma shumë Gjilan, interesant është, dy herë kemi shku në Gjilan edhe dy herë kemi jorë në Prishtinë. Po ma gjatë kemi ne gjilansi që kemi qenë në Prishtinë, pos kur kom shku në shkollë të mesme. Une, edhe vlazën një saj, kemi posë në shpi një farë atmosfere që duash mu marë me diqka. Nuk është vetëm me shku në shkollë, po duash edhe diqka ma, ma te për një aktivitetin, që ashtu që me sport jemi marë të gjithë se baba ka qenë bjeshkatar, nuk ka lujt nga i sport as futbolas, as balas ko gjokë, po na kemi pas ofër, se në shkollat kanë organizu të kimet mrena shkollës, masande i shkolla me shkollën, edhe lyqyshë jemi eksponur si, si sportiste, edhe vlazën edhe une, une në Gilan konë fillu edhe kem me lujt, E, këtu, kur këmë një orë në Pishtinë, në shkollë të mesme, kom pas profesor, atë di profesor, Gjavit Spahion, a i ka qenë një prej themeluzve hembolit në Kosovë, edhe i sen Rakovica, i masëndej në fakultetë u dukatës fizike, ka qenë për atletikë, po a i ka vrejt që unë e kom talent për lojnët, edhe më ka thonë që është mirë më, më u në në klubin Kosova Hembolit, edhe Gjoman Tarsu, po smeje edhe një qikës prej shkollës medicinës, të gjitha kanë qenë vajzat e shkollës fiskulturës. Sa atëherë kanë egzistu shkollat të mesme profesionale shumë, shumë të organizume. Une po ju thamë shkollat teknike ku kom qenë unë e gjenerata e parë, ka qenë një shkollë me që ka prodhu shumë kuadra profesionalë, shumë. Ata që s'kan vazhdu fakultetin, kanë qenë teknikë për punishtë dhe kanë qenë njëzë shumë të aftë. Që edhe shkolla fiskulturës ka posë shumë njëzë që kanë arritë në sport, edhe bashkërët jem që kom njuftua të retu dujtë, kemë bolë i ka qenë kemë ka rritë shumë, ka doktoru, edhe shokët e ti, asoj gjenerate në fakultet, kanë qenë mas nëndek profesor, si Beqin Hasan Gjekaj, mos t'i përmeni të ashtë edhe ky, Isen Rakovica edhe, edhe do profesor tjerë. Qashtu që une kom qenë edhe një vajzë prej shkollës medicinës, po kemi qenë të mirës, jemi ndalu fare prej tynve që kanë profesion e sport. Edhe kom lujt për pak me një turnir, kur kemi qenë për një gola, dy gola, s'kemi mujt me shku në ligën e parë nivelit Jugoslavis, në qash ka qenë ekipe e Prishtinës e mirë. Ma shkollës filor e, të mesme këtu në Prishtinë, unë e une kom shku në Beogradë në studime. Në të nga tregu nërshëm për Prishtinën, do të nga të qenë 16-a Gjashdhe Fenita që kom registru. Në Prishtinë atëre ka qenë një, të i se di për që ka ma shumë e folja për shkollën, për shkollën të mesme, për shumë po ju tregoj, regoj, kemi pas, po, kemi pas në shkollën të mesme, Shkolla e mesme ka qenë këtu në objekt të u është ashtë arhivi i Prishtinës. Edhe në atë kohë, aty kom fillu klasën e parë dhe dytën, po tretën dhe katërtën kemi kalu në objektin e ri, që është ashtë Adem Gashi. Kë shkolla e që ka qenë bashkë me Sami Frashin, që jënë da. E të ja e kanë vazhdu aty, aty kom kry shkollën e klasën e tretën dhe katërëtën, kemi pas fushat sportive, edhe po ju thamë që kemi pas një organizator të rinore shumë të fuqishme nuk e di zarune er që që nuk kom qenë bash jo e urth, e urth shumë e disiplinume, po jo morë me gjishka. Edhe që ashtu bo aktivitetin edhe me do si akcione punuse në kanë organizu e, me shku, kemi regullu do stadione, do pusha sportive, edhe mu më kanë zgjendë për këtëtore në rinisë. Edhe une, prej klasës të parë, dherën në 4, në shkollë të mesë, mu në kom 4 vjetë. Se dhja mundën me besu që në atë kohë, në kemi koh, pas radio mrena shkollës. Edhe kemi pas orkestrin ton shkollës, aty ka fillu, ani që është fejzullohu së nuk e kom kur gjokështu familje, po ma vonë kur ka qenë aji pak në zo, pëtëshin, qka e ki ka qushën e ki motër. Ta, unë e pranoj si motër, ani që e, edhe mu në pyqën qka e ki sa brinë, të shë e pranoj si, si vla, ani që se kom këllë gjopë, po i ti, a i ka ndru jetë vitit kaluma, para dy vite, Hirmi Satovci, a i ka qenë me ato... A, bateria, po, ka qenë një jashtë zakonisht i mirë, kemë pas dy gitarista, edhe Sabri Fezlohu, a i filloj me, me këndu me këtë orkestër shkolle, se dy herë në javë na kemi organizu atere e fishmi matine, valo. Dy herë në javë kemi pas, e, jo ditë vikendit, po ka qenë po mdo këtë e hone dhe ejte, në këtë shtepin, që ka qenë armatës, aty ka që një një sallë, të ashtë po më duke të kine maja e është. Në kemi pas një farë regullin me hi dveshën. Kemi thonë asë një moshku pa kravat. E që ka kravat, Kravata, kush me pas krejt në atë kokë, dy, tri kravata krejt kam pas. Hi kem një kush me kravat, e pështel ke gjujke prej gjitarës tjetër kush me hi, që ashtu. <laughs> Ka qenë shkolla teknike shumë shumë e organizume. Kemi punu në fushë, të ashtë është ajo pjesa, faj industriale prej vetanikut ku shkon qaj rafshin, ka qenë ljullet dili të mledhun, edhe misri, na kemi punu për qatë dërmorin agro Kosova për pare. I kemi nuk ato shtalba, na kanë pagu, edhe me ato pare kemi ble edhe instrumentet, edhe radiostacionit. A radio përshkona, qëka na ka vidhë, në pushim të malin, që është me muzikën, ka qenë Elvis Presley atere shumë aktuelen dhe gjojshme, me, masën i formatat transishme për shkollë, kush ka lujtë, cilë ekip ka fituë, K kemi qenë shumë, shumë aktiv. E, kur e kom kry këllosën e katë, shkollës të mesme, edhe ka qenë një bisedë, se kom qenë shumë aktive, atër ka qenë kryetari i Rinis Kosovës Mamut Bakali. Mm -hmm. Rinis, jo ja, patis. Mm -hmm. Edhe ka qenë një bisedë që jëmë shumë aktive dhe që është mirë me, me, me bisedu, ajo me vazhdu me më zgjellë si kretar e rinistë Prishtinës. Edhe mu më, më kanë thirë, ku më pasë bisedë, unë dëshirë e me me vazhdo unë, unë fakultetin, a këtu s'ka pas në tërkim të rria. Sa so, ka fillu në Universiteti i Prishtinës, mi hapë do, do fakultete, po në, në teknikë, kur kun s'ka qenë atëra, edhe unë në shpejtë e është babës, a i të bisedojmë që ka me bo, kështu, kështu më kanë tonë që ka me bo. Dhe është ti, qka du shmun me bove të më dish, një jetë është mirë me pas një zanat. Qovë se di shka nuk të shka në politik, e ki zanatin, e shkoha teknike për to ka qenë zanat. E të shkoha teknike je teknik, mund është me punu, po mirë është me vazhdu, ma si unë e kom qenë e shkëllqyshme edhe në matematik. Unë e kom dhe shumë matematikën, ndërtim të arria ka qenë di shka që është si fakultet ma i shtijet, po jom mor edhe me pikturim, se kon filun shkoll të mesme une me, me pikturu, kompos qef edhe artin, arkitektura është diçka edhe si një, një profesion atraktiv, po dhvyn edhe talenti a une kompos për shkak pikturimit e hapsides e kuptimit e hapsides në arhitektur, edhe ku me shku me shumë dhe auratë, se këtu s'ka posë.